Qeveria Gjermane ka vënë në dispozicion rreth 70.000 euro për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi në Shkodër. Ditën e martën në Shkodër është përuruar projekti mbështetjes së shtetit Gjerman për arkivimin e rreth 500.000 negativëve të saj. Puna do të vijojë me sigurimin e kutive të arkivimit dhe materialeve të tjera. Materialet ju dorëzuan Muzeu të Fotografisë prej ambasadore Suzan Shut, në pranit të Ministres së Kulturës Mirela Kumbaro. Projekti ka nisur me mbëritje në rreth 7.000 kutive konservimi dhe 82.000 zarfe speciale për arkivimin e negativëve. Për këtë kontribut, Ministra Kumbaro falenderoj ambasadorin e Gjermanisë Shut. Në këtë, le të themi, skuadër fantastike të dashuruar është me Marubin, erdhi dhe ambasada Gjermane për cilë se cili kontributin e vetë për të patur sot një nga muzet më të bukur të fotografisë, jo pa dyshim në Shqipëri, por edhe në Ballkan, dhe që në fakt suksesin e tregoi edhe për tej arenës së Shqipërisë, duke u kthyer në një nga pasaportat tona më të mira të diplomacisë kulturore. Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi ka një thesar unik kulturor të Shqipërisë, u shpreh ambasadorja Shut. Qoftë edhe vetëm sasia e materialit, e bën të qartë se çfarë thesarësh shihen në Muzeun Marubi, i cili që prej hapjes së tij në vitin e shkuar është ndruar në një highlight të vërtetë në Shqipëri që rezaton për te i kufive të vendit. I pranishëm ishte edhe ministri i jashtëm Ditmir Bushati, i cili theksoi se fonoteka Marubi është treguesi i identitetit europian të shqiptarëve. Ky është një hap vendimtar për promovimin e atyre elementëve përbërës tharmit ton që ka të bëjë me identitetin europian të shqiptarëve. Me projektin gjerman, Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi ka aplikuar një sistem të ri konservimi.